Faleminderit, zonja kryetare! Tani të dashur qytetarë të Republikës, Për të qenë shumë të qartë, LDK-ja i mbështet në parim amendamentet e tilla, sepse janë në frymë me bindjen tonë ideologjike. Presidenti i Kosovës duhet të zgjidhet nga qytetarët drejtpërsëdrejti. Po më lejoni të shtroj, sepse kjo çështje tani na takon neve si Kuvend këtu, pavarësisht të gjitha vërejtjeve me të cilat pajtohem. Kushtetuta ndërrohet natën, besoni s'ka bereqet. Tani më lejoni, ju lutem, do ta keni kohën. Më lejoni, e dhashë mbështetjen. Ta përsëris edhe një herë, LDK i mbështet dhe i voton. Dëgjoni, kujdes, ju lutem, mos u ngutni. Ato fjalime që i keni shkruar, rishkruajini edhe një herë. Që jua kanë shkruar. Më lejoni, ju lutem. Dy çështje shumë me rëndësi që t'i kemi parasysh. E para, këto amendamente kushtetuese janë hartuar edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës në vitin 2011. Me një proces, shikoni, kuptoj që keni provuar e provoni LDK-në ta vendosni në një pozitë të palakmueshme, nuk do ta arrini. Më lejoni tani ta shfaq qëndrimin e LDK-së. Pra, në vitin 2011, këto amendamente janë dërguar në Gjykatë Kushtetuese nga Lidhja Demokratike e Kosovës, nga ne. Ne i kemi dërguar. Sepse, që ta kuptoni, janë bindje ideologjike që datojnë nga presidenti historik dr. Ibrahim Rugova. Pra, presidenti duhet të zgjidhet nga populli. Tani ky koncept kërkon një rregullim të ri kushtetues, do të duhej më tepër punë, po ja ku jemi në gjendje të tillë, le të themi se po i kapërcejmë këto. Çështja bazike është se prej 2012-ës, kur Gjykata Kushtetuese ka dhënë filtër, ka dhënë pëlqim dhe amendamentet që i keni para vetes, në qoftë se i keni lexuar, janë të pastruara prej komenteve të Gjykatës Kushtetuese. Ky Kuvend i Republikës s'ka arritur asnjëherë t'i kalojë ato për një fakt shumë të thjeshtë, mungesës së vullnetit tek shumica e dyfishtë. Pra, përveç që duhen 2/3 e shqiptarëve, duhen 2/3 dhe të joshqiptarëve, pra pakicave, minoriteteve. Dhe, çështja e dytë që duhet ta kuptoni, në ato amendamente të cilat i keni para vetes, aty thotë qartë se këto amendamente hyjnë në fuqi gjashtë muaj pasi të votohen nga Kuvendi i Kosovës. E na jemi një dy-tri orë larg afatit përfundimtar. Pra, edhe po t'i kalojmë, e duket që s'i kemi pakicat këtu, se s'i kemi pasur për 14 vjet, sepse mos harroni, kërkesat e tyre kanë qenë shumë më të thella. Kanë qenë për zëvendëspresidentë serbë, prandaj s'kemi arritur asnjëherë të bëjmë kompromis. Po edhe sikur të kalonte një gjë e tillë, këto amendamente hyjnë në fuqi gjashtë muaj nga sot, e ne jemi dy-tri orë larg para dekretit potencial për zgjedhje të reja. Kishte qenë mirë që këtë kohë ta kishim shfrytëzuar më mençur, por këto janë manovra politike të natës. Nata nuk ka bereqet. Prandaj, LDK-ja i mbështet dhe i voton. Faleminderit! Faleminderit, zoti Abdixhiku! Nga Grupi Multietnik është deputeti Erxhan Galushi.